Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës një reagim për Ora News nënvizon se SBA dënon dhunën gjatë protestave para parlamentit. I pyetur mbi pretendimet e deputetes Kedi Mehmetaj, e cila shprehte shqetësimin se në deklaratën e ambasadës nuk u dënua dhuna brenda sallës së kuvendit, zëdhënësi Ryan Roberts nënvizon se dhuna dënohet pavarësisht nga vjen. Ambasadori Lue mori dhe lexoi letrën e zonjës Mehmetaj. Po ashtu pati mundësinë të bisedonte me zonjën Mehmetaj dhe të shite pamjet të cilave ajo i referohet në letrën e saj. Në ritheksojmë se ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dënon me forcë dhunën që ndodhi gjatë protestave. Theksojmë se dhuna, pavarësisht nga vjen, nuk ka vend në demokraci. Ndërkohë, si nga Partia Demokratike edhe nga Partia Socialiste janë ngritur pretendimet për ushtrim dhune, teksa nga policia ka nisur procedimi penal për 10 deputet të opozitës.